Santi, qa ki ti diçka një jetë të ma bëhet me shtop me sy? Nëse s'ishe kon këngëtar, qa ishe bo? Këngëtar, gjithë. Gjitha? Nuk ki naj. Ja. Jo, ma vonë e kom po që është ashtu. Ma vonë se unë kom lujt mirë futball, kom lujt ven, basket, basket shumë mirë, kom pas ven e dytë, ping pong, Prishtinë, për shembull, a din, po muzika është, po fute një herë, e din këta, se cili është diçka që kurrë s'munsh me dalë. Nuk munsh me dalë. Po menoj, ata që e dojnë muzikën, ata që janë me dy mene, po thojnë, ajtë se po shkej, po ishte po dalë, a din është, muzika nuk lëshan. Nuk ti mundesh me investu e me po jo me ndru profesionin. Jo, jo me ndru. Jo mu marrë me qatë. Po ti, edhe në dush qaty je, muzika është qajo që. Po para me ndo botën pa muzikë, qysh i shkon? A keni menu në erë që do të s'ka muzikë? Bash ashtu, jeta pa muzikë. Jeta pa muzikë, qysh? Ti. Diskotekë, pa muzikë. Jo, ti kryn punë tua, e lëshon në radio dikon, e dëgjon. Po. Të ndihmon ty për me ta thy monotoninë momentale që je tu nejt kerr ose kudo që të jesh. Se është çajo është, ajo është muzika është e bon prej Zotit. Këtë punë tjera tani e kshyrim çka bëhet. Tjetër? Kush mendon që është ikona e muzikës shqiptare? Për mu je ti, po. Po, je. Por mendoj që Sabri Fejzullahu është një, për shkak jetëgjatësisë. Se jetëgjatësia. Edhe kështu edhe në muzikë. Edhe kështu edhe në muzikë, do me thonë. Po, po, dhe që vjetë po. Rënov, edhe i që tjera, po po du me thonë. Sepse punëtorin, unë e thom gjithmonë, punëtorin e do Zoti. Dhe në çdo lami që se ti i përkushtohesh, veç a e ki fillimin dhe a ki targetin që thonë, a din, po don me shku prej qëtujt, me shku në Ferizaj, për shembull, dy par rrugje, Ku është tollovi me si bere asaj, qërë ku është, e njëjtë është dhe puna e muzikës. E, Sabriu ka punu pa ndërpre, nuk, nuk, s'është kacafit me kohën kurrë, s'i ka interesu koha. Edhe, për shembull, në përjashtim prej baletonit, këngëtari mun me knu dhe 80 vjetë, baletoni kësaj veç 30 vjetë. Asë në sport, Sa se në sport, është jetëgjatësia, bile bile, këngëtari sa ma i vjetër, a fiton eksperiencë, edhe edhe të skenës, edhe të frymëmarrjes, edhe të këndimit, sa ma shumë i mirë ai këngëtar që priton me knu. A din ka do njerëz që kqyrin me eskivu. Nuk ban, se këndimi është sikur kondicion, kondicion, është sikur sikur me lujt futboll, njëjtë. Edhe tretën ma ma të lehtë çdo një. E ki edhe një. Mos na rëna, mos na rëna. Jo.